Dhe një problem shumë i madh që po i paraprin kësaj është që fëmia jonë shumë herë të merrësisht herët po kyçen në tema që janë tepër të rona, tepër të panevojshme për fëmijët e tonë dhe për rinjën tonë. Rinia jonë që nga mosha 12-13 vjetë filloi me u kyç në tema të dashurisë, të lidhjeve me njëri tjetrin, jo më shkrujti, jo i shkrujta, jo dola, jo u takova, jo bona kështu, jo bona ashtu, deri në 2-3 të mëngjesit, në 4 të mëngjesit, në për rrjetet sociale, në për grupe të caktuara, me tekste, me fjalë ma banale të mundshme, me lidhje ma banale të mundshme, të cilat lidhje, ngoni mirë që apo ju thëmë, vetëm ju shkatërrojnë, vetëm ju qesin për toke, dhe në atë mosh, dhe në atë kohë, ti, as nuk je në gjendje me ditë, çka është lidhja, as çka është dashuria, as çka është kurgjofi hiç, sepse ti e ki moshën e edukimit, ti e ki moshën e shkollimit, ti e ki moshën e përparimit, ti e ki kohën me i njeh so libra i lexon në javë, ti e ki kohën me i numrue sot libra i ke lexue në muj, ti e ki kohën me i numrue so poezi, so tekste, so libra i ke botue edhe i ke bo goti për me i botue mrena kohës edhe mrena vitit edhe mrena një periudhe kohore të caktume, e nuk e ki kohën me i numrue me so djema apo me so vojza ke pos lidhje gjatë asoj periudhe. Që kjo është një realitet me të vërtet fatkeq, të cilin edhe drejtim të cilit ne duhet me luftu dhe duhet mundu me punu në këtë drejtim. Sepse kjo gjendje po e bjen rinin tonë para një kolopsi, para një ftofje, sepse ai për i moshës 12-13 vjetë pjanis me po zije tërë që ka pëndodhë. Një dështim në moshën 13 vjeqare, 15 vjeqare, e di shka i bën, triut e shkatëran, jahu shpresën e jetës. Nuk e len ato më shpresu për jetë. Edhe një dështim, edhe një, edhe kur të bohët ai, ose ajo, dikun ka mosha 17 vjetë, 20 vjetë, apo 24-25 vjeç, pavarësisht prej dëshirës apo vullnetit të tij apo të saj, por me vendos tamam me të vërtet, ajo tashmë është e shkatërrume, edhe ai. Ai është më tash i shkatërrum, i përfundum, i degenerum, i prishun, shpirtnisht,